Po Luca, na nuk e bërë gati për shkollë? Çfarë pse filma? Nuk do iki shkollën sot, jo. Pse? Para zgjedhje në shkollë. Çfarë thua mu me vërtetë? Vor. Ua, super, as unë nuk po iki pra. Po zgjebe me të shkolla ime, jo të shkolla jote. S'ka problem, po Luca, edhe ata të shkollës time gjithë zgjepca janë. Ore, qa porja po ma shpiu, më ma. Ore, çoni, çoni, boni gati ikni për shkollë tash, shpejt. Nuk do ikim shkollë, basa ti ka e si ja. Qa pasat, më? Ore, qa kemi, më? Mos na afro. Ore, pse ne bojnë Po ke di aty rri. A e ke pa veten se si e bon? A, më jam shtosh një qik, po kush ka dek për palestrën? Qa palestre thua më, si ti ngeli duke u krujt. E, kam lënë dritarin hap, ja fut mu shkoja, gjithë natën jam krujt. Po pse gjithë natën je krujt këtë të zë zgjepja? Qare, mu zgjepja? Po ma qëherë, sa bëj dushun për bërder, s'ka shanse të më thej zgjepja mo. Pse se heta është ju po? Unë jam dy herë një. Ose të premten, ose të shtunën. A më leni këto ve ti më. Dhe nam, ti ke pa u laqë ngushtë që kur u kthym nga plazhi. Po ku merr një fesh juva? Po të bo mirë më me ndejt me atë kripën e tetit. A e keni pa që nuk më zë kripi asnjëherë. Po ba, nuk zë kripi, po zë zgjepja.